Komisioni Europian ka rekomanduar për të katërtën herë hapjen e negociatave për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Europian. Vision Plus ka siguruar dokumentin, ku theksohet se Shqipëria ka shtuar përpjekjet dhe ka arritur rezultate të prekshme dhe të qëndrueshme në fushat kryesore. Për këto arsye, Komisioni Europian rekomandon hapjen e negociatave për Shqipërinë. Shqipëria dha rezultate konkrete në zbatimin e vazhdueshëm të reformave të BE-s, si avancimi i mëtejshëm i procesit të rivlerësimit të gjyqtarëve dhe prokurorëve. Autoritetet shqiptare vazhdojnë të zbatojnë një reformë gjithëpërfshirëse të drejtësisë. Komisioni ka analizuar edhe situatën ku ndodhet gjykata kushtetuese, duke vënë dukje për përplasjen mes mazhorancës dhe presidentit të Republikës, që përbën një nga arsyet pse Ilir Meta del sot në protest. Shqipëria po bën përparim për të rindërtuar gjykatën kushtetuese pas verifikimit të anëtarëve të saj dhe ka emëruar disa anëtarë të ri. Kjo do të krijojë baza që gjykata kushtetuese të rimarë funksionalitetin dhe të rrisë besimin e publikut. Ekziston një mosmarrveshje për një nga gjyqtarët e fundit të emëruar për shkak të një interpretimi të ndryshëm të procedurës së emërimit nga presidenti i Republikës. Komisioni i Venecias do të jap një opinion mbi këtë çështje. Në raport është futur dhe dënimi i ish-ministrit të brendshëm Semir Tahiri, ndërkohë që përmenden të gjitha rastet për zyrtarët e lartë, për të cilët ende nuk ka një vendim përfundimtar. Në shtator 2019, një ish-ministri i brendshëm u shpall fajtor për shpërdorim detyre nga gjykata e krimeve të rënda dhe u vu në provë për 3 vjet e 4 muaj, si dhe u ndalua të kandidojë në detyrë publike për 3 vjet. Në vitin 2019, patëm 90 raste të reja të ndjekjeve penale ndaj zyrtarëve të nivelit të lartë, me 5 të akuzuar, krahasuar me 102 raste në vitin 2018 me 7 të akuzuar. Asnjë dënim përfundimtar nuk u dha. Një tjetër çështje që zëvend në dokumentin e Komisionit Europian për Shqipërinë është edhe paketa ligjore kundër kokave të krimit organizuar. Më 31 janar 2020, qeveria shqiptare ka miratuar një ligj të posaçëm, i cili prezanton masa parandaluese për të forcuar luftën e tij kundër krimit të organizuar dhe terrorizmit, duke u përqendruar në veçanti në sekuestrimin e pasurive kriminale. Edhe pse Brukseli ka rekomanduar 4 herë hapjen e negociatave, këtë radhë situata duket më optimiste, pasi presidenti i Francës Emmanuel Macron nga konferenca e sigurisë në Myni deklaroi se në rast se Komisioni Europian jep rekomandim pozitiv, Parisi zyrtar do ta mbështesë. Ende mbetet për tu parë se cili do të jetë qëndrimi i Holandës dhe Danimarkës, të cilat një vit më parë ishin kundër hapjes së negociatave.